kujtua një novele dikushme e Hemingwayt me një titull të jashtëzakonshëm, Flutura dhe Tanku. Një zonjë përballë dy tankeve të opozitës. Do të duhet ishte kursyer atje dhe unë pritem megjithatë që të kishte formalisht për çështje forme, një çështje ndjese nga zoti Noka, sepse ajo te kaloi atë që do të quaj etik. E imagjinoni si përkthehet ai sherr atje, që përfundon në çdo tryezë shqiptari, në çdo qelizë të Shqipërisë. Ajo në fakt ai refren klithmash atje përkthehet si breshëria automatiku në rrugë. Prandaj pyeta kush përfitoi nga skena e sotme. E dyta. Jo, kemi humbur të gjithë. Kemi humbur të gjithë, kanë humbur socialistët që kanë nevojë për një opozitë të vërtetë, të cilët nuk e gjejnë dot. As tek brava si kundër e quan me fyerje, dhe kjo është fyerje. Nga ana juaj, brava kush i bëra, apo ti i bëra? Kush i bëra, unë apo ti i bëra, brava, kush i bëri? Unë preferoj Chelsea-t. Unë preferoj Chelsea-t. Ti? Po ai është preferoj? Unë preferoj Chelsea-t dhe... Nuk e hape ti do të brava. Do të rrëva s'kujet të hapur. Më falë. As opozita, anemike, më shumë se formale, e disa në punzve të cilët firmosin në siglën e Partisë Demokratike në kryesinë e kuvendit rrogat si deputet, një shumicë dërmuese e tyre përfshi dhe kryetarin e tyre të vjetër e të ri, të rizjedhur disa herë. 4 herë u bë? 4 nuk. Keni fjallën për Zotin Basha? Rikthimi i pest. Po prapo, i atyri, i pesë, se do të kemi punë. Rikthimi i pesë. Dhe që nuk kanë të bëjnë fare me politikën, por secili nga ata konvertohet si një vot për t'u përdorur një lloj si kartë monedhe në thatë që humbën të gjithë, madje përfshit në këtë lidhje socialistët, nuk po duken shumë të shqetësuar, madje në komoditetin e ekzistencës së të bërit opozitë reale ose normale. Jo, nuk e kuptojnë vetëm naivët. Edhe me socializme ka pafund të tillë që nuk e kuptojnë. O zotë shqyqyrë, mungon opozita, jemi ne. Nuk është kështu. Të humbur janë pjesa tjetër e Partisë Demokratike, rithemelimi, e cila vazhdon të kërkoj me të njëjtat mjete rezultatë ndryshëm, ku pavarësisht këtyre skenave që shikojmë, pavarësisht radikalizimit të saj, ende nuk e ka arritur radikalizimin e ish bravës së tyre, po e quaj me emrin e tij, unë refuzoj këtë term, po zotit Basha. Gjithsesi po e perifrazoni zotin Nota. Radikalizimi i 2019-s kur dogje mandatet, kur bojkotuan një palë zgjedhje akte të cilat nuk i kishte bërë askush tjetër në Shqipëri më parë. Për të cilat më pas u pendua dhe kishin një mea culpa në generale.